Për shëndetit gjithve, pasiqet janë nga gatimet më të thjeshta. Nuk mund t'i përgatisni vetëm me atë gatimin tradicional me qumësh dhe vezë, por mund t'i përgatisni me perime të ndryshme, me djath, me gjiz, me çfarë ju të dëshironi. Unë sot do i përgatis me qumësh, gjiz dhe djath. Kam vendosur në zjarr një tenxhere me ujë që vlon, i shtoj një lukë të gjellës me kripë dhe 500 gram me makarona. Do t'i lëm të zjen për 5 minuta, është gjysma e zjerjes së makaronave, ndërkohë ne merremi me përgatitjen e salsës. Në një tas shtojmë 4 vezë. Salsa e pastiches vetëm 5 minuta punë kërkon. Shtojmë 4-5 lukë të gjellës me vaj ulliri. Sigurisht që mund t'a përgatisni me gjalp, të zvëndsoni vajin e ullirit me gjalp. Por për të reduktuar kaloritë, unë gjithmonë punoj me vaj ulliri. I shtoj mirë lukë të çajit me kripë. Shtojmë 4-5 lukë të gjellës me gjizë. Gjiza është pa kripë. Ndaj dhe unë i shtova kripë. I përzijim bashkë, por nuk i përzijim që të bëhen kremoze, të ngelen disa kokriza gjize. 1 litër me qumësht. Shkon dhara muskat në këtë pastiqe, do t'i gri pak ar muskat. Jo vetëm në pastiqe, por në të gjitha gatimet me qumësht. Salsa tashmë është gati, edhe makaronat kanë arritur atë gjysmën e zjerjes, kanë fituar elasticitet. Kam marrë nga këto makaronat që janë tub dhe janë enkas për pastiqe. I largojmë nga zjari, i kullojmë dhe i vendosim në një tavë. Pasi i kulluam makaronat, sipër do t'i mbuloj me salsën e përgatitur më parë. Umbuluam pothuajse plotësisht makaronat. Në sipërfaqe do i shtoj djath kaçkavall ose çdo lloj djathi tjetër që shkrin. Është salsa ajo që nuk e lët djathin që të digjet, ndaj do kohën e plot të pjekjes. Kam parangrohur furrën, do i pjekim për 30 minuta në 200 gradë. Ja dhe gjendja e pastiches së sapo pjekur. Kundërmon aromë shumë e mirë, e kam lënë të ftohet pak. Dhe shkëputet me lehtësi në pjesë. Një recetë e shpejtë dhe e shijshme. Të dashur miq, kjo ishte dhe receta e ditës së sotme. Pastiçe me qumësht, gjizë edhe djath. Ju falenderoj që më ndiqni.